në një postim që ishte një falemderim për Feron, që rrallë herë shojmë artista duke falemderu një tjetrin publikisht, merë shumë mirë edhe të përgëzoj për pjekurin artistike që e ki kriju pas rikthimit. Një strategji e mrekullueshme ishte edhe për këngën e juaj të fundit. Si u kriju kjo strategji me mendu njerëzit që ju e keni një konflikt e mandej ta transmitoni edhe këngën në rrjetet sociale? U konë, dhe më thonë, e kena një shok të përbashkët e kena unë e Ferë, që ai ka insistu me na pajtu në fillim, edhe me bo këngë bashkë. Unë e kom pas si ide me bo, kom thonë, nëse najherë, pajto me Feronitin, i shkon interesant me bo një kongë, se dyqysh, unë ai jena dy artista që jena rritë bashkë. Edhe pse jena dy bota ndryshe, na jena rritë bashkë. Ai ka pas, do me dhajnë kur ka dhes, kom dhes edhe unë në qatë kohë, ai ka pas vëshërësit e veta. Po vishë edhe bifa ndaj një tjetër, kini pas... Rivaliteti, po, bravo. Edhe dyqysh që ajo na ka rritë bashkë si artista, me qësa vjetë, që i shoku jonë na e pas si ide, hajde ta bëjmë, edhe thash po. Edhe unë e pata njerë si ide. Tani, erdhë Feroniti në studio të unë në Zvicër, nejt një 2 ditë, të bonëm kongën edhe dyqysh se mur vesh kërkush. Se kesh shumë si sekret, nuk e mur vesh kërkush, edhe i thash, pse, thash, nuk pe vazhdojmë qëtë adën, thash se të vazhdojmë qëto, thash në fund, thash e qësim veç kongë. Kena pas shumë sene me bo, po dyqysh edhe koha nuk na lasë. Unë dash me ardhë me inqizu këtu, me inqizu klipin e umërëm shumë me pun e klipit e sene, e s'nada se kom pas me shku në Gilan, dhe u konë shumë... Qa kini pas tjetër që s'kini po të rejnë? U kom pas me shku në Gilan, jërë. Po? Më vejke Feroniti, hajde në Gilan, meri këto... Tu ponat, hajde në Gilan, edhe aj ka pas më orë të top, njejt. U konë një video që kena pas me bosh shumë interesant. U konë, do me thonë, njejtën që kom qitu një me tu pona, u konë, ka pas Feroniti me orë, edhe me Janisaj, tani me hyjo dhe une, dhe me adhon dorën. Interesante, na kishte marrë malli që nga jo periud kur ki qenë shumë aktual në skenë, ka pas bifat të tillë, disa të organizum, disa të vërtet, po tash që i rikthy, a peshen një farqetësie në botën e muzikës? Ka, puna është që këto dyqysh po thojnë, shumë be kanë këto të keqe, jo si pja bëj ati që s'po du me dhes, ose nuk po du aj, a veden, e kanë, po, me i dhonë vëmenje, nuk është puna vëmenjes. Unë personalisht, për vete, unë nëse një diqka për me thonë, për naj artist, unë kom me thonë gjithë. Ato e kom sigur. Plus edhe me emrë, se kom problem. Nuk e kom pas kur njëherë problem me a përmen emrin, ose për të mirë, ose për të keq.